Muzeu Arkeologjik i Durrësit është një nga më të rëndësishmit në vend për objekte që datojnë nga prehistoria deri në mesjet dhe që po rikonstruktohet. Por, teksa ka kaluar një vit nga nisja e punimeve, përfundimi i tyre duket i largët. Më 28 shtator të vitit të kaluar u deklaruar nisja e punimeve për restaurimin total të objektit. Restaurimi i muzeut arkeologjik po realizohet me një fond prej 348 milion lek ose 3.2 milion euro, i financuar nga Bashkimi Europian. Zhvilluesi i projektit është Zyra e Kombeve të Bashkuara për shërbimet e projekteve e njohur si UNOPS, në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës. Punimet kanë vazhduar me rehabilitimin e rrjetit elektrik, hidraulik dhe me forcimin e strukturës së ndërtesës, por që janë larg përfundimit. Muzeu nuk do të jetë gati as për këtë sezon turistik. Muzeu Arkeologjik i Durrësit ka statusin muze kombëtar dhe është një nga objektet e dëmtuara nga tërmeti i vitit 2019. Muzeu u ndërtua në vitin 2002 dhe është më i madhi në vend për sa i përket koleksionit të tij, i cili tashmë është makasinuar për të vijuar punimet e rekonstruksionit. Ai numëron mbi 3000 artefakte të zbuluara në Durrës që dëshmojnë zhvillimin e qytetit nga antikiteti deri në mesjet. Pas rekonstruksionit të ndërtesës trekatëshe, muzeu parashikohet të ofrojë përdorimin e teknologjisë dhe mjeteve multimediale për të njohur më tej me historinë dhe trashëgiminë kulturore. Muzeu Arkeologjik i Durrësit ju nënshkrua një restaurimi të mëparshëm në vitin 2011-2013 me një investim gati 1 milion dollar nga qeveria shqiptare. Ai u hap për herë të parë në vitin 1951 nga arkeologu Vangel Toçi, i njohur dhe si babai i arkeologjisë dursake. Objektet e para që u vendosën në të ishin në një vilë dukatçe, e cila u kthye në një muze të improvisuar dhe gjendej disa minuta larg muzeut të sotëm.